Por tani, po marr, cila është e vërteta? E vërteta është një përpjekje li antiligjore, antikushtetuese, për të asgjësuar me çdo kusht opozitën e vërtetë. Dhe kjo është me fakte, kjo është me vendime, kjo është me ndërhyrje direkte në fushat. Kjo nuk është një shpikje e imje, kjo është një realitet. Në kundërshtim me çdo lloj, po e kam temë të nesër, çdo lloj parimi dhe ligji, Partia Demokratike, forca kryesore opozitare u fut në zgjedhje pa logo dhe emri i kryetarit të koalicionit u refuzua në mënyrën më staliniste. Të gjitha këto çfarë kishin? Pas një financim. Çfarë qëllimi kishin? Zhduke e kësaj opozite. Tani procesi ka mbaruar. Çfarë ndodhi? 15.000 shqiptarë votuan të opozitë. Dështuan me turpin më të madh të gjithë ata të cilët parashikuan ose bën gjithçka, vendas apo të huaj, që të zhdukin opozitën në Shqipëri dhe të krijojnë pseudo opozitë. Dështuan me turpin më të madh është në nderin, në heroizmin e të gjithë atyre 510.000 qytetarëve që përballë këtyre mureve të zeza ndaj opozitarizmit të vërtet në Shqipëri u ngritën mbi to dhe thanë